A shumë shumë më rrezikshme. Ja, si kanë ra gullë në rrugë, kanë blokuar kursin e rrugës gjithë. Mosmarja e masave prej vitesh e ka çuar drejt shkatrimit, rrugën në Shkopet, pjesë e aksit Burrell Skuraj, e cila rrezikon të shembet totalisht. Degradimi i murit anësor të rrugës është thelluar, duke rrezikuar jetën e udhëtarve, dhe mjetet detyrojnë të lëvizin vetëm në njërin katë të aksit. Gryrja e rrugës në asfalt duket jetë e thellë dhe vetmja sinjalistik paralajmëruese është një tabelë vendosur në afërsitë të shembjes. Inshallah Zoti na bë mirë, se për shtetin do kemi mbaruar. Asnjë gjë sinjalistik, ja ka sinjalistik, do kur bin shpellë sinjalistik, ka sinjalistik aty. Shumë keq, shumë keq, shumë keq. Katastrofë. Shumë katastrofë është kjo rrugë. Nga Ulca deri në Burrelli erë stop top, edhe këto shema këtu janë shumë poshtra. Drejtuesit e mjeteve kërkojnë që të merren masa urgjente në aksin që rrezikon jetën. Teksa thonë se taksat që paguajnë nuk ju kthehen asnjëherë në investime. Do të marrim masa, patjetër. Ne taksat i paguajmë, gjithë ai paguajmë, ku vim gatë ndalim dogon i paguajmë çdo gjë, sipas rregullit, sipas ligjit. Kjo të paktën ka 3 vjet, 4 vjet kështu. Edhe kanë vuajë tabelë sa më mos hop. Më mos hyr ne, po kjo rrezik ka shkuar në më thell si problem atje mrena po ta shohish. Po shikto është vetëm kur na rujt Zoti. Edhe pse vazhdimisht banorët e kësaj zone kanë kërkuar ndërhyrje për riparimin e rrugës që vazhdon prej vitesh të degradohet, ende nuk është marrë asnjë masë për rehabilitimin e aksit.